Shpejtësia e normave të lejuara me të cilën lëvizin rëndom të automjetet në taks rrugor të kryeqytetit është shkaku kryesor i aksidenteve automobilistike. Sipas të dhënave më të fundit, numri i aksidenteve u rrit gjatë korrikut, ku shënuan 146 nga 125 që u regjistruan në të njëjtën periudhë një viti më parë. Shpesh ato shkaktohen si pasojë e sjelljeve të gabuara të drejtuesve të mjeteve. Numri më i madh i aksidenteve shkruar nga drejtues mjetesh të grup moshës 25 deri në 34 vjeç. Përveç drejtimit të mjetit me shpejtësi të lartë, aksidente rrugore shkaktohen edhe nga shkelje të tjera. Kemi përdorimin e aparatit celular, që është një shkelje që të shpërqendron gjatë drejtimit të mjetit dhe një drejtues mjeti mund të humbi vëmendje pra që kohë sa është në drejtimin e mjetit. Është shkelja e semaforit, është paragalimi i gabuar. Së fundmi kemi pasur edhe përdoruesit e pijeve alkolike, por dhe përdoruesit e lëndëve narkotike. Efektivja e policisë rrugore Angelina Bregu thotë se edhe parkimet e gabuara të mjeteve në rreshtë të dytë ngushtojnë rrugët dhe bën shkak për aksidente. Çdo patrulle komisariatit policisë rrugore është në fokus të plotë kësaj shkelje, as më tepër kur këto parkime kryen në rreshtë të dytë, ndikojnë drejt për drejt tek pjesa e trafikut. Padyshim që janë të shkuar, padyshim që janë spostuar dhe me të ngritës që komisariati policisë rrugore kanë në dispozicion në karotres, e thon ndryshe. Pasi në një aks rrugor të kategorisë të parë të rëndësishëm, këto mjete padyshim këto parkime janë pengesë për sa i përket rrjedhjes së trafikut. Por edhe këmbësorët që nuk respektojnë rregullat e lëvizjes janë shpesh burim aksidentesh, ku në disa raste bien edhe vetë viktima. Këtë shkelje kemi hasur më shumë në rrugut interurbane, ku kemi plot këmbësorë që kanë kapërzyer trafik ndarsën, kemi një reflektim, kjo fal punës tonë, ku policia rrugore ka shpërndarë broshura me dronin edukues, me patrullat policore që kemi dalë duke i këshilluar dhe ndëshkuar normalisht, kemi një reflektim dhe shpresoj dhe ju bythirë gjithë këmësorve që të respektojnë të kalimin e edukuar. Në fokusin kryesor të policisë rrugore gjatë verës kanë qenë edhe rrugët interurbane, pasi sezoni turistik ka shtuar fluksin e automjeteve në qarkullim, duke rritur edhe numrin e ngjarjeve rrugore. Në Tiranë janë disa akse më problematike. Rruga e Kavajës konsiderohet si një lezdes për policinë rrugore të kryeqytetit. Në këtë aks regjistrohet numri më i lartë i aksidenteve me fatalitete dhe për këtë arsye cilësohet me rrezikshmëri të lartë, ndërkohë që kërkon një vëmendje të shtuar nga ana e strukturave policore. Për të përmirësuar sigurinë rrugore dhe për të reduktuar shpejtësinë e lartë të lëvizjes së mjeteve, në rrugët e kryeqytetit së fundmi janë instaluar radarë.